Bravo. Po e njëjta gjë është ata, edhe ju diskutoni. O Juel, çka ke më Juel? A je tani aty? O Juel, a je tu nejt me këtë Ku e di ti çfarë flas me atë? Po ku e di ti çfarë flas me atë? Po është fakt. Po çfarë fakt? Po ja re doli. Tu kërku ne po njëri tjetrin. Po Maj këtë Po si ishte për pësh pësh, se ishte këtu me zgjidhë. Nxjerrë këtë në zakzi. Po i kam lan, aman o o o ti Mateo, shit punët e tuaja, po si s'kam. Po i Po ju pra flisni për mua, ju që na marrë këtë shtëpi e Po thuja ti më. Më shpjegoj që po ti pra i paske thënë po. Po pastaj the, po mirë, dakor. Pastaj the, ku e di ti ç'e kam kërku unë atë ditë në këmbim. Nëse do të flasësh vetëm ti, Mateo, fol sa dush. Po një përgjigje. As më han fare të më hy diku kjo gjëja që të më futet tu ndalja atje. Pa, pa, na kthe për përgjigje. S'du. Ah, s'na lën të flasim, tash i thu s'kthe përgjigje. Po. Jo, po s'di ç'të the. Jo. Jo. Po. Sa frikë pas ke pas e mirë. Po. Sa frikë pas ke pas me frikë Jo. si e burr. Po s'ka bu për i lek. Po. Po normal që po. Jo. S'ka bu për i lek edhe Po. ky Rogerdi. Po. Ti e bë si tabel qitjeje. Po. S'mbahesh dot me mua tash, i ke maru punë. Pa ndot me ty. Maj taksinë e verdhë. Po qa po ti e. Ti ke Ta marrë kam fund bon ti e vizën, fundos. s'ke më punë me mua. Ti e fundos këtu. Po ik pra, pse merresh me më kur jam fundos? Ti e fundos. Po ma ke thonë që ditën një që kur ke ardhur, o Mateo, ama se jam i lodh me këto muhabete. Je i fundosur, je hipokrit, je i poshtër, artist i poshtër, 60 vjeç, Po, pa dhëmb, pa qezi, i pisët, po ma ke thonë ditën një, më ti vazhdo, jam dita 31. Ofendimet këtu i bën ti. Të një, ah, okay. Po ti çfarë bën ti? Idiot e. Ti të e di pse ta kam thonë idiot, se kujtova. U kujtova, ta kam thonë idiot dhe idiot je. Pra, e di pse? E di pse je idiot? Sepse më ke akuzuar që ke ndjenja për atë vajzën, je i dashuruar për atë vajzën. Po, Edhe idiot. Ashtu menoja. Rregull. Se ç'a ndryshoi tash?